këngëtari i kësaj radhe është një këngëtar mjaft i njohur i Elbasanit. Dhe mua këtu është Alban Mehmeti. Je e bukur si lule vere, e ke trupin si një modele, afër te e dua të shëndroj, aromën tënde e dëshiroj. Cilat mendojnë se janë tri arsyet për të dashuruar? Pyetje tronës. Edhe të e lexu, ka pak të e vjedhë tekstin, ka pak të e këndu kështu, kur po e shohën e strofën e dytë, e reshtën e fundit e kësha kalu thjesht, kur po e shohën një burë që ka qenë opera, të po më prejku, edhe në hej, e maj ke gjishtin, të e reshtë, e kështu e kalove që të reshtë. Qka është dashuria për Albanin?